Një nga përfaqësuesit e fermerëve, të cilët u takuan me kryeministrin e Ramës mëngjesin e sotëm, zbuloi se gjatë takimit u ra dakord që palët të flasin. Teksa sot pritet miratimi i paketës fiskale dhe buxhetit nën përnen, fermerët protestuan para parlamentit kundër paketës fiskale për bujqësinë. Duke shkuar drejt parlamentit, kryeministri Rama ka përzgjedhur një përfaqësi të fermerëve, të cilët ishin duke protestuar për të diskutuar me ta në lidhje me këtë çështje. Fermerët kundërshtojnë subvencionet dhe planin e qeverisë për bujqësinë, sipas tyre buxheti i vitit 2022 për bujqësinë është i pamjaftueshëm, ndërsa ka shkaktuar polemikat e palët e përfshira. Pas takimit, një prej përfaqësuesve të fermerëve në takim me Ramën tha se Ramë dakord që të ulemi të flasim. Ramë dakord që të ulemi të bisedojmë. E para ne nuk ishim dakord me këtë lloj takimi me këtë formë, sepse ne kemi një muaj që kemi dërguar kërkesa me shkrim dhe takimi mund të ishte formal. Është detyrim ligjor i qeverisë që të konsultohet me grupet e interesit para se të bëj paketën fiskale. Meqenëse na gjeti këtu kryeministri, na mori, na ulëm të flisnim, ne i tham këndvështrimin ton, kryeministri u mundut na tregonte që e njihte gjendjen, ne i tham jo, je ke informuar, nuk është kjo gjendja që thonë ju. Ram dakord për faktin që ai 6% që duhet të ndruar, nuk duhet të, sepse ne kemi 3 vjet që e kemi kërkuar që mos kalojë nëpërmjet tregtarëve të fermerit, po direkt nga shteti te fermeri nëpërmjet faturës së dimore.